Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket. Un jam Ana Shkreli dhe jam me Lura Elezen. Lura, e lam që do ta kujtoj atë jo crash. Pra, ideja ishte edhe një herë që kur folëm për skenën artistike dhe për artistët pas orës 12 etj etj, thotë mundësia që një artist në këtë lloj situatën që ne jemi të krijojë një cep të vetë dhe të bëjë atë që dir zero, o je artist i madh o you are crushed. Ashi artisti i madh është çik fjalë e madhe, por gjithashtu edhe kjo është një duguri që mua më pickon dhe nuk jam shumë i qartë pse ndodh. Domethënë, arsyeja ime primare është çka kam parë përgjithësi me bizneset shqiptare në tërësi, është frika për të guxuar. Domethënë, kemi një gjë komplet jo konspirative këtu, është nuk guxojnë. Thonë, "Ha, i heci këtit me këto pesë artistë, hajtë po i marr dhe unë." A, me eci mua kur isha në Berat, thot ai me të 6 artistë, hajtë se po i marr në Shkodër apo në Thethë, dhe aty është komplet krau tjetër, është komplet gjë tjetër dhe bën gabim. Dhe bëhet pak si trend, si mod, si yje. Ke parasysh që dolën në mod atletet Adidas para disa vitesh apo kjo, dhe kalojnë të njëjtat emra non stop. Po pra, po ky më duket mua se me këtë do të thotë që nëse nuk je i madh mjaftueshëm, ti nuk ke as mundësinë të performosh at this point, më kupton, të historisë. Po ke mundësinë të performosh në një stage pak më modeste te një cep i liçenit, dhe sa dikush të piketoj, të qelloj aty se kështu unë kam kaluar vetë gjithë përgjatë 10 vjetëve dhe dikush të dëgjon, ka qefet merr. Ti po fletu për një sistem karriere, po pyetja ime është, a ekziston kjo gjë në Shqipëri? Cila sistemi karrierës? Kjo që një njeri të piketon, ti ai është ai që i iluminuar, të shef, i pëlqen dhe të merr të. Jo, mos imagjinoj që është një menaxher magjistare që të piketon, piketon një pronar lokali pak më të madh. Kupton, kjo është ideja. Pra ti do të thuash që kalon nga shumë keq në më pak keq, pastaj kalon emri jot nëpër festivale dhe ajo është gjë shumë e mirë, sepse ti luan pak, paguash mirë, është qef, është pak më prestigjioze për ty se del emri gjithandej. Po kjo mendon është arsyeja primare, sepse nuk ka asnjë arsye ekonomike të mos të diversifikosh si bie, të mos të bësh larmishmëri. Nuk ka arsye ekonomike, nuk ka asnjë gjë kryer, nuk ka vetëm emrat e mëdhenj. Nuk mendon që ka ca njerëz të cilët, dhe kjo ka ca njerëz nuk është kështu teori konspirative, po në sensin që janë disa emra të cilët shtyhen në një farë mënyrë nga një agent specifika. Sepse nganjëherë duket e di çka këtë, duke fol me shumë DJ ose me shumë këngëtar, më kanë thënë që parimisht në Shqipëri funksionon shumë që bëhet emergjon, pra del mbi ujë, po themi, ai i cili ka një rreth të gjerë shoqëror, që shpesh mund të jenë dhe njerëz që kanë një lloj influence publike. Po, ndodh edhe ajo, ose për shembull ke bërë këtë punë shumë vite. Dgjoj, këtu ka edhe të shtyr nga gjeta, po nuk është segmenti më i madh ai, po ka edhe një çik kartel kjo punë. Kartel. Ka një çik kartel, sepse këta mund patën cili segment muzikor mbrën njëri tjetrin, mbajnë njëri tjetrin, nuk lejon shumë të futen të rinj. Është një gjë që unë me një entuziazëm, duke qenë që isha edhe femër në një botë burrash para 10 vjetësh, flasim se tani shqyr, më vjen shumë mirë, ka shumë vajza DJ, shumë fare dhe më gëzon shumë gjë. Të thoj tani. Sepse çka kujtove të thoja? Tani jam burr në një botë grash. Jo, nuk jam. Më pëlqen të ngroh, të bëj burr për momentin. Jo, do të them që edhe i shifi kjo gjë një çiksi më wow, sa e çuditshme, edhe harova çfarë do të thoja sim për çështën. No, Lura, më vjen shumë keq. Po thoje këtë gjë, po thoje që është çështja kartellit. Po, që të mbronë njëri tjetrin. Dhe unë çik me më entuziazëm para shumë vitesh le të them, unë do të kam qejf dhe akoma kam qejf, domethënë që të funksionoj atë rinë, keni park këtë, kisha shumë qejf tutje edhe gocat më shumë dhe ja kam hasur jo rradh herë me një mur që hajde dila tjetri tani se jemi net parë. Domethënë ekziston edhe kjo, nga që ka pak platforma për të luajtur, mos na sillni të rinj se mund na dalë një më i mirë, që unë për vete nuk e mbështes fare këtë logjikë. E pra, po kjo është një filozofi e cila haset rëndom gjithandej, domethënë haset sigurisht në muzikë, po haset edhe në, po ky është vend i vogël. Haset edhe në sektor të tjerë kulturor, duke nisë që nga unë për shkak të diskursit që kam dëgjuar që nga aktor teatri, të cilët praktikisht vazhdojnë riciklojnë njëri tjetrin në çdo skenë aty që janë të rinj të dalë nga akademia mezi ilën. E njëjta gjë ndodh edhe kudo, në darën çmimeve letrare, të cilat janë gjithmonë njëtë njerëz që vazhdojnë marrin çmimet letrare, çmimet e panajirit etj etj. Pra, është një gjë që është përhapur gjithandej dhe doja të thoja se këtu doja të dilja që nuk pata mundësi ta thoja në fillim. Një nga arsyet pse dhe është kaq e rëndësishme kjo bisedë për industrinë muzikore në Shqipëri, është sepse industria muzikore nga industritë artistike është ajo që ka audiencën më të madhe.
është ajo që ka qasjen dhe impaktin më të madh. Të gjitha të tjerat, për shembull sektori i arteve pamore, është për një audiencë të kufizuar. Sektori i letërsisë për fat keq ka numra që zvoglon çdo ditë më shumë. Sektori i teatrit është, ndërkohë që muzika i prek të gjithë. Në një farë mënyrë ajo që ndodh në muzikë, në gjykimin tim, është përfaqësuese asaj që ndodh në rrafshat të tjera dhe në industrinë artistike. Po, ashtu mendoj pa. Të planeve të tjera. Se është e kapshme për të gjithë. Është e kapshme për të gjithë. Kalojmë ke pika 3 që thot Kosova, thot, për shembull është e organizuar më mirë sesa ne. Ato thot i lejojnë aktorët të ndryshëm që janë në treg, gjithashtu mbështesin dhe eksperimentet duke i dhënë hapësira publike të papërdorura këtyre njerëzve që janë DJ për shembull emergjent. Në një night out në Prishtinë thot konsumon 10 euro birrën në një klub me emër ose 1 euro në një klub eksperimental pa rënë standardet artistik. Jam dakord përgjithsisht mirë Prishtinë. Po, vetëm me fjalën e fundit jam dakord, është një gjë që më mungon këtu. Domethënë, mund tash Tirana është qytet më i madh dhe më i pasur me gjëra të ndryshme, domethënë më i pasur monetarisht, po dhe monetarisht në momentin që kemi shumë popullsi. Me pjesën e parë nuk jam shumë dakord se ka një tendencë që ndodh edhe këtu në Tiranë, ndodh edhe në Prishtinë, është ajo shpreha the grass is always greener on the other side, bari është më i gjelbër për anën tjetër dhe ne mendojmë që në Prishtinë kanë gjërat në kontroll dhe nuk i kanë. Domethënë është një vend në zhvillim njësoj si ne me probleme shumë të gjashme. Përveç fjalës fundit, tash që më pëlqen shumë që atje nuk ke nevojë të krekosesh. Këtu te ne kanë në mes, nuk ka asfare birr 200 lekësh. Apo birr 2000 lekësh që sa duash, domethënë. Po. Ajo, po kjo nuk është se kanë kështu disa më shumë kontroll situatën në Prishtinë. Sepse ti bile madje këtu në Tiranë, flas për Tiranën, ka shumë lokale që kanë pjesë të pandashme të kenë DJ dhe artist në programin e tyre javor dhe në Prishtinë ka shumë lokale që s'kan fare, vë barmeni një playlist aty, një gjë në YouTube edhe. Megjithatë po, megjithatë nga ana tjetër ky lloj programimi ka qenë në një farë mënyrë edhe vdekjeprurës, më thonjza, sepse un për shkakun di klube të mirë fillta në jug këtë verë që kanë patur një programim artistik të paguar me idenë që këto orare do hapeshin dhe në fundin detyruar të paguajnë njerëzit pavarësisht orari performimit ka qenë po, shumë i ulët, kështu që është një gjë që i ka dëmtuar. Okej, okay, pika 4 dhe fundit thot duhet ndihmuar sa i vërtet është kjo skena underground, sepse shëndeti një skene muzikore është shëndeti i skenës së vet underground. True or false? Më thuaj kush është ky DJ? True or false? True. Vërtet. Okej. Ky është një podcast shndërrimi live në Top Albani Radio dhe në çdo platform podcasti në botë. Çdo gjë është ashtu siç duket.